E sjellim tani një kronik, mesatarisht 1 nga 8 gra diagnostikohen gjatë jetës me kancer të gjirit. Mbi moshën 50 vjeç, rastet janë më të shpeshta, prandaj mbrojtja më e mirë është edhe zbulimi i hershëm. Dhe në fakt, diagnostikimi i hershëm është mënyra më e mirë për mbjetesë. E këtë mund të bëni përmes mamografisë, e cila është një metodë e përshtatshme për zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit, e për çka bëhet fjalë për më tepër ndjekim në materialin që ka përgatitur kolegja Shqipe Ajeti, dhe mamografët tashmë janë të shpërndarë në disa prej qendrave të Kosovës dhe nuk është një problem shumë i madh për ta bërë një mamograf të tillë që është i domosdoshëm pra për ta zbuluar sa më herët nëse eventualisht ka ose jo një problem. Gjefahire Krasniqi, mësimdhënëse lëndës së matematikës në shkollën fillore Meto Bajraktari në Prishtinë, ka një javë që ju është rikthyer ligjërimit dhe procesit mësimor. Nuk ishte qenë e pranishme në punë për shkak se ishte prekur nga virusi korona. Përveç virusit, Gjefahirja vite më parë u përball edhe me sfida të tjera. Para 10 viteve, ai u prek nga kanceri i gjirit, një sëmundje vdekje prushse e cila ju rikthye për të dytën herë pas 7 viteve. Me mbështetjen e familjes dhe me shumë punë, ajo arriti të mbijetoj. Në 2011 jam diagnostifiku për herë të parë. Ka qenë shumë e vështirë. Edhe trajtimi dhe pjesa e edhe trajtimit po, mandej pas 7 viteve duke llogaritur që e kam te kalu krejt, më është shfaq në anën tjetër, në 2018. Do me thonë tash 2 vite. A ishte faze njëjtë trajtimit? Faza e trajtimit jo me të thonë drejt, hera e parë ka qenë diçka, të dyjat kanë qenë pothuajse të ndryshme. Faza e parë ka qenë në pak e madhe, e rritur gjandra, dhe jam trajtuar në Turqi, se kam pas mundësi me prit rendin qysh sipas rregullave këto që jo me prit derisa të kontrollosh, se për mu ka qenë treni fundit dhe vagoni fundit ashtu më kanë diagnostifiku mjekët kur e kanë pa gjendjen. U diagnostifikova për herën e dytë, mirë po e pata gjendjen edhe ma keq faktikisht, mirë po e te kalova, edhe uroj që ta kem te kalu. Kontrollat rutinore janë të rëndësishme për secilën grua. Sipas Gjefahirës, çdo grua mbi moshën 40 vjeçare duhet të paktën një herë në vit të bëjë mamografi. Unë mendoj prapë them që vetëdijësimi të jetë të lexojnë, të shkojnë për kontrolla, të bëjnë diagnostifikime më të hershme çdo sëmundje, pa marrë parasysh edhe lloj tjetër, sidomos kanceri është që nëse e zën në fazën e parë, është shumë lehtë me te kalu. Shumë lehtë. Unë prapë ndërlidhem me rastin e dytë, sikur mbas tash të mjekëve, sikur të ishte zbulu ndoshta vetëm një 2 muaj atëherë kur unë i kam pas kontrollat, me siguri gjendja ime nuk kishte me ardhur edhe deri te kemioterapia. E kjo është një shtytje më ju tregu të gjithave që kontrollat e rregullta çdo herë mi pas, mendoj që ata kanë me pas një lloj pasqyre për me pa gjendjen e vet, ka analiza të ndryshme faktikisht të cilat e bëjnë diagnostifikimin. Ndërkohë në nivel vendi për gjatë vitit 2020 janë diagnostifikuar me kancer të gjirit 250 gra, thot drejtuesi i klinikës së onkologjisë Dr. Ilir Kurtishi. Kjo shifër është për 10 deri në 15% më e ulët se vitin e kaluar. Kjo për shkak të pandemisë, me që ka pasur vonesa në diagnostifikimin e kësaj sëmundje. Rastet me kancer të gjirit i trajtojmë gjitha format, të personat adult dhe të rriturit nga mosha 18 vjeçare deri te moshat e shtyra. Gjitha protokollet ndërkombëtare të cilët zbatohen dhe rekomandohen për këto sëmundje të gjirit ne i trajtojmë. Shumica rasteve ose smurrave me kancer të gjirit të ne diagnostikohen në stade të avancuara, stadin e 3 dhe 4 të sëmundjes. Këtë vit, në krahasim me vitin e kaluar, kemi diku 10-15% më pak gra të zbuluara me kancer të gjirit, shkak i vonesës në diagnostifikim për shkak të pandemisë. Dhe deri në momentin kur flasim ne kemi diku 250 raste femra me kancer të gjirit të moshave. Gjatë vitit 2020, të gjitha moshave, por është inkurajuese fakti se nga viti në vit është në rritje niveli i vetdijes dhe zbulimi i rasteve të kancerit të gjirit me stade të hershme, do stadin e parë dytë. Është numër i vogël, po i mjaftueshëm për momentin që kjo pastaj të vazhdojë në njëjtin trend dhe viteve në vazhdim
ne të kemi kujdes më shumë dhe këtë smundje ta zbulojmë më herët, në mënyrë që edhe ta mjekojmë më mirë. Diagnostifikimi i hershëm shpëton jetë, thot doktor Ilir Kurtishi, por shumë gra fatkeqësisht vinë në stadin e fundit të sëmundjes. Nëse smundjen e gjejmë herët, gjasat për mbijetesë janë shumë të mëdha, mjekimi është shumë pak agresiv, shumë më i lehtë edhe suksesi është shumë më i madh. Pra po them është fat i keq, do të edhe shekullin 21, sidomos vitin 2019, prapë, ka gradë që lajmërojnë stadin e 3-4, do të stadin lokalisht avancuar ose metastatik i themi ne, kur smundja është ka kalu nga vendi i origjinës në vendet e largta, më afërmi është në sqetulla, por shpesh herë janë ershat e atakum, është mëlçia, mushkëria, tëruri e kështu me radhë. Prandaj në ato raste, në përgjithësi pra është problematik mjekimi, është problematik menaxhimi i smundjes dhe rezultatet nuk janë ato çfarë ne i kërkojmë. Onkologu Kurtishi thot se duhet të ketë programe nacionale të skriningut në mënyrë që të kemi edhe zbulim të hershëm të kësaj sëmundje. Rekomandimet e fundit janë që nga mosha 50 vjeçare të bëhet mamografi një herë në vit dhe ajo mund të bëhet më shpesh ose mund të bëhet të mosha më të reja nëse kemi indikacione ose anamnezë pozitive familjare dhe në këtë mënyrë pastaj ne ta zbulojmë smundjen, të përpiqemi ta zbulojmë sa më herët, në mënyrë që edhe mjekimin ta bëjmë më mirë. Pra duhet të ketë programe nacionale të skriningut, siç është në gjithë botën, si për kancer të gjirit, si për kancer të qafës mites ose zorës trash, se në këtë mënyrë ne e depistojmë smundjen dhe kemi rezultatet janë shumë më të mira, por edhe jetëgjatësia e pacientëve është më e madhe dhe normalisht shtetit Kosovës i kushton më lirë. Sipas Kurtishit, nga të gjitha karcinomat që prekin gratë, kjo e gjirit është më e përhapura. 55% e kancerit gjirit lajmërohet me stadiet avancuara, stadin 3-4 dhe 45 deri 47% janë në formën e 1-2, kurse sa i përket llojit të tumorit që dominon është karcinoma duktale e gjirit është forma më e shpeshtë, pastaj vjen karcinoma lobulare dhe janë 2-3 nën tipe tjera, mucinoz, kolloid dhe kështu me radhë, të cilët janë më të ralla, po dhe kanë prognozë më të mirë. Dhe në krahasim me karcinoma tjera, kjo e gjirit është më shpeshta? Atëherë incidenca si tumori gjirit do të kanë tumorët e gjirit dominojnë te bota femërore, numri 1, janë dikot nëse marrim për pjesëtim numrit total, minimumi 40-50% e gjitha tumoreve të femrat janë tumorët gjirit. Në vendin tonë. Po dhe në vendet tjera do të 1% mund të varoj deri në 5%, pastaj vinë tumorët të femrat organeve gjenitale dhe tumorët e zorës trash dhe pastaj me rënd tumorët e lukthit, pankreasit e kështu me radhë. Pra kjo është 1%, një statistikë e njëjtë me vendet e zhvilluara. Klinika e onkologjisë, me punën dhe vullnetin e gjithë stafit, trajton të gjitha rastet e kancerit. Sipas drejtuesit të kësaj klinike, onkologjia ka nevojë për infrastrukturë, pajisje shtesë me aparatura të reja, nga se ato janë tashmë të stërvjetruara. Edhe drejtoria e shëndetësisë e qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë, që nga 1 tetori ka filluar fushatën zbulimi i hershëm, është mbijetesë. Përgjatë muajit tetor në njësinë e radiologjisë në QKMF, shërbimet e mamografisë do të ofrohen pa pagesë për të gjitha gratë e komunës së Prishtinës, thot Bujar Gashi, drejtori i shëndetësisë në komunën e Prishtinës. Tu e marrë parasysh problemin në mbarë botën dhe incidencës së madhe sa i përket kancerit të gjirit, që dihet mirëfilli se 1 në 8 gra zakonisht sipas statistikave smuret nga karcinoma e gjirit, është shumë e rëndësishme që të kontribuojmë edhe ne si komunë maksimalisht sa i përket ndërgjegjësimit të popullatës për smundjen e kancerit të gjirit. Dhe pikërisht muaji tetor e dimë gjithë se është muaji për ndërgjegjësimin sa i përket kësaj smundje, dhe Komuna Prishtinës si çdo vit tjetër, normalisht edhe këtë vit mirë po me një formë tjetër, ata ka organizuar fushatën 1 muajore për ndërgjegjësimin e grave për kancerin e gjirit apo smundjen e kancerit të gjirit. Normalisht duke i ftuar të gjitha gratë nga mosha 40 vjeçare që të vizitojnë njësinë e radiologjisë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare për të realizuar falas mamografin në këtë institucion, sepse është shumë e rëndësishme. Andaj shfrytëzoj prapë mediumin tuaj që të bëj thirrje, sepse deri më tani nga intervistat që i kam ndjekur edhe të përgjegjësve të radiologjisë apo profesionistëve të lamis, nuk ka ndonjë fluks të madh dhe nuk ka numër të madh të grave të cilat lajmërohen për të realizuar. Gjatë vitit të kaluar janë zbuluar shumë raste të cilat nuk kanë shfaqur asnjë simptom. Të
të përfshihet numër sa më i madh, sepse vitin e kaluar kishim zbuluar një numër të caktuar të grave që kishin probleme dhe s'kishin asnjë simptom. Domethënë krejt kjo është shumë e rëndësishme që të zbulohen problemet në xhirin e gruas para se të kenë simptome, sepse në momentin që ka simptomat janë fazat të shtyra dhe fazat e vondshme. Ndërsa zbulimi i problemit që mamografia digjitale, të cilën e kemi të vetmit në Kosovë sa i përket kujdesit parsorë, mamografia digjitale zbulon karcinomën dhe ndryshimet në xhi në fazat shumë të hershme në in situ, në fazën fillestare, atëherë kur që s'ka simptom, por s'ka asnjë ndryshim dhe asnjë shenjë sa i përket problemit që ka. Mamografia është një metodë e përshtatshme për zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Në një mamografi bëhen të dukshme dhe tumorët më të vogla, shumë më parë se të jenë të ndjeshëm, me të prekur ose të njihen nga simptomet e tjera.